någon dörr. För? Kaffes från min chatt. Kadangalis först. Qërani prejmë të homë sante? Pa që ish me zonë njeri që ma dërën së për një vritë asë krytë asë një në rëndë? He, për të këtë, u zërët një kanaj qërani së një vërë? Për të këtë, u zërët një kanaj qërani së një vërë? Mashallah për marakë? Masi jem fillë vetë është të homë, edhe ty në është të shnjushit krahë jo bo, ha? Pa, se shqy... Se vjomi i qura është timi. Pa, se ti përmërzit është fartë. Se në bon të është e fisnike të është të kësirote ke pas, për shojnë e në tasë në gjunatën e... Pa... Në sënë në... Si, ka dalë, be, ke... A vlodha, a, mizabim? A vlodha, jo? Jo, jo. A mos pëtë pëngoj, a mos e të pununa e sa, mos pëtë pëngoj? A po mje mu? A ti, ja? A i gazetore pi Prishtine? Po pe di, a pet bish ka Prishtina pi bjes, pi bjes tërka? A i një lodhë? Shnështë. Si po kalone? Miri në rahat. Sa ba po njemi një, dë, tre. E li hëm bizu të knaqëm. Pasu një përshem, o, të umësëve, tash, harakotën, të na unë të kemë. Plet, shka të lëfë të gjonë? Mizabib, a të pëngoj me të bëtë disa pytje për politikë? Ja, përës. Po, nuk e di sa edhe janë konë zjedhet në Kosovë, kanë qenë zjedhet lokale. A je informun për zjedhet lokale? Kom një o basë, kom një ponë asë, nuk i këshyre asë, nuk i ngëj asë, nuk shkoj asë qa. A di pishtë, a di që sa zvëtëjone? Që sa? Po të kalëzoj, tash kom harruve që une pi... që shpi bjen. Pi atyre që kom vitu, Femja Gonin, Kaqusha Shorin, Mark Krasniqin, Ibrahim Rëgovën, Azen Losin pisa. Mo, me ata këmë përfunduin. Po, a e din se në Prishtinë zgjedhje lokale ka fitu për parim Roma, ka orë një gjallë prej Anglia, a nje? Ja, s'di. Ma ka nga lëzu fëmija, kështë me përkëshif Facebooka. I kështë kështë të flukë të gota si qikë ishe. Po, e... Ja me se s'ko hajpi ti në batë. Pa i s'parit i shë batë për s'parë. Ma s'pa i gore... I rrët në Angli, tërnua qie, po je për të nërështë... Mizabib, a je i vedishëm se me votën tonë... A je i vedishëm se me votën tonë mund është me përcaktu të ardhmen tuaj? Ha? Të ardhmen tuaj e përcaktojnë me votë, zëtë një, a din? A shkojmë rrë në batë se pinë taj kofë? Jo, jo, po thamë, nejse, ko e ki atë barkëshote që pithun të barkëshote? A, barkëshote, ja? Po. Mra në u budi ku në para bëra, ku e ki ka plemi, a ka gjonë, ja. A ka mundësi me firmi vetë gratë, a votojnë të jo, a ka mundësi me... Ja, s'ka në u. Ha? Ja, nuk votojnë, nuk po glasit jo në lemo gratë, nuk kanë shka me votu atu. S'kanë shka me vitu atu, në zbajgorë atës. Edhe s'di në basë se na këtu pa shkullin. A mund është me na thirë grunë, veç 2 minutat, prish pun? Po shka po të vim grejan t'jo basë. Po veç deshta mi bo pytje sa kanë drejt votë, sa kanë drejt vendimarje gratë. A banë me thirë? Po për qërë për thirë. Vaj, fesnike! Vaj, budollë! Që djemë një vetë! Kur të thirë fesnike së përgjitë? Vaj, budollitë! Fisniki, po du të me firë në emën, Emine, pëse se të Emine? Jo, pëse me ditë këtë dë njojë janë në grosë tamë, s'kam qërë. Hade, për të karë me të pakë kjo kazetore, që po vjen për ditë.
Përshëndetje. Fali, fali. Ka se ta rët? E kononën e smut. E mirë. Zonja Amine, shka ti kështu? Jam rëzu e bëqate. Je rëzu? Po, karo. Edhe i këmë thonë, mes hyp në pleme, pa u konën më shi gjove, kjesë po më rësh, ka hyp në pleme. A për shka me ka se ta rëzë fitone? Se? Të mira gjove, të që gjove karo, për plemes në grash të lëve, dë sahat pa frim, kër e më shku e thërë, ku o thërë, kër për shethë kështë e ka zonë gjumi, kër e vim rana, ish mirë e pakt, vish mi ke kështu. Unë karo të lëgë. A jeni konë, a jeni konë klinikë për këtë rast? Janë klinë, largë po së kërë, shashkujmë në në klinë. Ja, ja, në klinë, në ndonë e klinikë, në ndonë e spital, në ndonë e... A, më pëllnicë, Mirë, Mijabib, a mos e ke rreti bashkëshortën? Ja, mo bat, mo bat, veç onër me ponë që nga pëgjumë në shashtrisë, na, pa im shuë të syve të bollët, veç bahigore. Zonja Amine, zonja Amine. He, he, he. Po, pse po qeshë, zotni, pse po qeshë? La, la, po më kjeshë, që që shë po, si mu umje. Zonja Amine, a mos t'ka rre, Mijabib? Jo. Jo, këllë, këllë, dhe shme ta fi edhe që t'rinë krapë. Jo, jo. Jo, pa të të përni. Jo më rëzu. U së katu, vëllë. A ka mundësi me nga përshkru rastin, zoj? Ha? A të kalëzoj, vëllë, vëllë? Me nga përshkru rastin. A po vjen pak hinë mrena? Kalëzoj dogri, shukon. Po, dogri me më kërë. Kalëzoj rrenë, thuj, të hypë shkollë, që shke hype, të e që du... Kitë kalëzoj rrenë, shukon. Të hypë shkollëve, që shke hype, që shto. Zoj Amine, Mijabib, Bac. Apo vjen e kum qit një buk të kalamaj. Me përshirë shumë me tomën, stash e kum një ljë për në zetë, të knosë. E që këshirë që një dorë si përnën. Me një dorë, ta qetë ma mirë se sa do gro, shumë do gro me dy dorë që gatuj. Mi zhabi bakti. Se di se shpesh shumë për në vaki me mecë shtë. Bu dalicë bu bat. Ja, ja, zotni, zotni, orë së ndalume, orë së ndalume, orë së ndalume me ofendu bashkëshortën, kështo, zotni. A din se në shekle njës të një nuk shohet dorë mbi grunë, zotni. A po më në marrë vërë fa hekë, ha? Ti bërë të tretën klasë e kitë krymë. Po thëtë, mi shu dorë, mu lutë për mu, po thëtë. Vesh për para, ha? Ju më kush lutët për të. Ju më ke lutët për veti, ju më për veti, ja, ja, kemë sanë, ngëmë. Durët për pjetë kërë i këna qumë, veç të alë të nishën në demonstrata, edhe unë një më këmë morë pjesë, di mu, kratë, si, si po. Qato? Shtë i që ishëm. Zoj, me sa për e shote nuk i din... O, ju, e mine, unë e këmë emnin. Mirë, e këzofsh, e mine, zonja e mine, në shreklin nisë të një ti ki drejt, ta shash so ka drejt burën, nëse të burë ka drejt, me shu dorën bi ty, edhe ti ki drejt, me shu dorën bi burën. Edhe unë e pëthu mu lutë për këto, jo, zoj. Mos i moho drejta tua, nëse burit ta mshon ose të rreth ty, ki drejt mi jam shu me rrej edhe ty burin, ki drejt me pa dit, ki drejt me shu në gjysh burin. He, pas ka lujtë. Qa po thët bre, apo vjen që t'kallëzova e qa, sa ora di buk t'kallamaj. Bat. Qa po thët bre? A unë e mura bashkë vëlla. Apo a? O ti jara. Apo ma Anglatis. O ti shëq. Ti, pse e majmun vet, e pse i prisht vet. Bëbe, apo mle me shu prishtin. Ha? Po mjen. Këtë nga vajnë që Prishtin gërë. Po me shku? Po mjen, Prishtin me shku. Pse më Prishtin për të me shku? Po kom qatë me shku. Jo, gjelem se Prish është me shku. Kush është kjo, gjalli, a? Po, për... Po, e ka ke po dhe një herë. A ke asë, a ke pëshim vanë. Kjo i matu me. A, që kjo, a pet, që kjo orda pet, a? Gazetar Uci. Si je, zëtni? Kanë. Gazetar Uci. Ju ka tek budollës. Zdo 4-5 dit vjena vet, a jeni një përna miru për jene? O, jeni të klikum shumë, jeni shumë të kërkum, qytet, kej qytetarët ju klikojnë, ju shikojnë, se jeni familje interesante, jeni familje karakteristike. Qka na bojnë qytetarët? Ja, nuk ju bojnë ku zha, po ju klikojnë, thash, ju klikojnë. Oshë një televizion, oshë një televizion, thiret YouTube, oshë së ku televizion. Ju delin atë, ju këshyrin krejt, këtë ja. Kosova. Kre... Që kam në YouTube? YouTube ndonë shanë të kur. Jo, në ja. Kanali... Pse po vjen? Pse po vjen? Pse, pse? Po na intereson jeta një familje në fshat, zotni. Pa sa, a vish na, vish na, po të duke me intereson të ako plot ka të në orëtë, pëse përshkan e sërkull? Se së përshkan të zilfia regjipet, në shtë adha jo hëngip, sa se vada.
Zotri... A pe din ti sa her puna sjell probleme, që po vjen ti? A pe din? Për shka probleme, për shka o fjole? Prejt një her, veç, mësum plek se përkom që jemi kalzu. Ma, mos... Ka nëma, ka nëma, ka nëma. Për të e mërë, jam shumë se e kena... Për shka e vishë pakun që qesë gjohar... Ja, vishë një sekund, e, për shka po jo sjell probleme une, shka ka ndodhë? Sa her po vjen ti? Po? A vjen për Prishtina, a vjen për Prishtina, a vjen? Po. Je ka sjell problem që... Po, sa her po vjen, pi mërë mësysh plokës tem, po bje pi plemes për dzuet... Ves, kërë po, rënuf, nuk po bjen për rënuf që kjo lëm më boni. Aja ka thuj duhet. Sa ka turi dit, ty më këthuj dzuon, i kam shu vetit në kry, po hu për të kajt e ngrot. E që është mësysh, isë për kuptoj? Mësysh, ja po, lës po ti bjen, qëre. Ja ka thuj durën prom. Bërë mirë po kanë zërë. Prom, si policat! Vesh një sekund. Mësysh i ashte! Apo me full veqen, apo me full veqen, apo me. Supe. Mësysh i ashte! Kër i falqen t'i kuj në shrom, ajo t'këqyrë t'vjen, mësysh krejt mrapshtu, në ta një punë. Por t'mirë tonë e komajnë, por t'mirë tonë, për vesh t'a këtë t'i fem po me dure dhe ty. Mirë, ti quni, si e ki emrin ti? Ja, nuk e ko qënë ke. Emrin, si e ki ti? Si e ki emrin ti? Ilaz jë mëne. Ilaz? A e rrena i herë baba nonën? Sa her i orti, që sa her i orti të, kë është të ushtru në ta. Që është e ka bo? Që të hera e mëronë që ki, e vetë që se po qonë dru, pëse se po qonë dru që e ka bo? Jëve nga pëse... Thaj ka lo këshivi drut kë, thaj roshi kjo s'ka mujtë e shkrejta, s'ka mujtë, s'ka mujtë mim lu vetë kë, u që frim ta. Thaj ka lo këshivi. Ja, pa, si ku ka u fërë. Hej, e ti që shu puna? Nga. O ti, o ti aran, be. E ti që shu puna, qëre? Onë nuk kraj, onë nuk kraj. Po, bëj drejt se shtu jam. Barako me kirë që shtu. Sa i përdolli që stem ju kështu, i ku pëthonë në shqyrë televizor kërë se më shpeo. Po, u hapi të kanë shu, edhe i ka po do gro të bërë shtrejnë. O, bre, po. Tu qo, tu shu, tu shu, i të asim të përëne. E ku po, qërë të falë sa jënë e fred. I ku po do gro, ishë një farë kozmeti, frizeraj. Qa t'je... E pa t'jak mu kjo, lak mu. E këqër rraj në reshën. O, kuku nona jeme, të ranu jëm, që shpi bëjshin ploka të reja, që ajo miliona, që se pat miliona estetiko, s'kaj ploka 10 vjetë, se t'delë si 20 vjeqore, une, lëti lëti s'ma prinde. A më mishë kërë i sëri, për të rego, më thurë në lame, kaja. Që rëshë për t'kallëzaj? Kjo ju kishtë... Kallëzaj, mi gjajët, mi gjajët, po duhet të kemë bërë ushtrime. Ja nesër më në kjo. Po më bërë të upin si peshk, kësha qa. Me bukë, sa që shtu, një dyherë më ka rrëkune. Ja nuk e kellon asë njëherë. Asë njëherë. Kina këno, që shtu. Kjo, me apo bicepsin të akon, na. A ka mundësi me bërë në disa pyqe me folë privatisht vesh me zojen? A jo prish punë? Po mëre që të... Edhe unë me të onë të kalë zekej drejt, haj qëka. Po mëre, haj të bukina Po, ai ke kallzu që kanë rrej doj që e pa të rrej më herë në edhe. Ai ke kallzu. Jo, hape dhe. Qëre, qëre dhuna. Sa herë për vjetë e dhunë, lëmë do më në do. E ti ta është që anë rrej. Qëre hape, qëre se qëroni, shkaj, ngoj. Shka, hape. Hajde. Apo më le që kanë Prishtinë. Bo, ani porë, ani porë. Jo, ashtë një sekundë. Bat. I bërë së shkërë. Dhja petë! Latë si rujë, po, nuk ti rujë. Se ti qore. Po, si rujë dhejtë, nuk ti rujë. Ma, më sërë thonë, ozët një, ozët një. Ha? Po, që? Je be që është për qokë, nuk këmë, e vlatë e këmë këto. Mere shtonë, kape se si rujë dhejtë, mo. Ja, si rujë! Thërë në pëshirë rujë në isa. Kika, të rujë. Shko, vojë! Ojë, hajde në, hajde në. Hajde në, hajde në. Zoj, a ka mundësi me bisedu vish me ty dishka privatisht? Shka, se për thët vish me mu, pa dhe në fërë. Ja, shkjo dhe, ja. Shka, bre, se vish me mu, pa thët? Zoj, afrovish pak të kamera. Ha. A është të vërtet se t'ka rej Habibi? Shpreh o shlirë? A ditë që i kon kalëzu që e kanë rejt mitë, që e kanë shti nohër, që e kanë rejt, o pasha të modhe në zëtë, halo mirë, pashkute, me qatë kënqë. Ka 5 njerës po ndollit. Mësaj të moga se ta rëzane. Zoj, jo, po më vje kesë, jo kam shkaktu probleme, po më vje shumë kesë, mi po në... Po, ma da du të me të ardhë pak. Rastin tamë, tash du të raportojnë polici.
Jo po, shalojnë mo. Mo vlot kam, apo do me mshti lepër zxolja? Ja, ja, zoj, ja, ti... Ja, mo, ja, ja, nuk baj mo tani që se, që se bash... Që po fëllë, mo nuk baj tani me zoj, thirë. Zoj, unë ty të sugjeroj mja bo follow edhe Dafina Zeqirit, ajo është tu angazhu me do aktivitete për drejtet të grave, ajo mundet të me të mbrojt shumë. Adin Dafina Zeqiri kush është? Apo himrena ingjës, ta që sa orat ka dzova, o, ti nuk e din me bukt mija, nuk ko kun. Apo vjen ja, ja, imrena dhe për të lejqojin, o, si gjak lepre, bëjqojnë e rusit. Vish me sa e kuptova... Ta zoj, ka... për qaj të rusit që shë bëjone. Se po më thët, po të thët diçka mi bo, diçka dafi në zera asoj pulës teme, ja pas kam zuem një që e kam shëqe. Ja, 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 zoj, mos e ndroni besedin. Pulën. Mos e ndroni besedin. Ton kujshive të me këtu pulat verës nuk ju bin të mus, të mija ju bin, të mija të bin edhe dimit. Ka tërë copa i kam dy me vot, qura dy me vot pulat. Pulat. Mos e ndroni besedin, zoj, zotni. Zoj, mos pa ban me dorë, zotni. Zotni. Ka verës. Na e kena vërtetu... I kamerës, ata... Mijabim! Mijabim! Ty në këtu në kamer! Mijabim! Na e kena vërtetu, kena dhe fakte që ti e ki re grun. Jo! Pse po thunë jo, zoj, ma herë thatë po, pse tash po thunë jo? Jo, mëre, kur thash pë, ti unë vete për qa dafinën e kam punën shë që une. Mijabim! E kam në dafinë, ja kum lonë. Mijabim! E ki re grun. Kush be? Ti e ke re grun, zotni. Se kum re, se kum prej, për në re, shë re grun tamë, se më të re tonë. Jam jo, bëj shkadu me to. Po jo, ki ndalu me, as grun tonë nuk u zonë me e prej kas me dorë. Kush ta që? Nuk u zonë me e prej grun me dorë. Që e prej ki me dorë, e prej ki me kohë me dorë. Mi gjabib, nuk ki drejt, nuk, jo, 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 zotni, nuk ki drejt me e prej me dorë grun. Êshtë pak e kësik, kë. Aden, primem, vet kërë, se pak. Tuna. Ka shku. Tuna, po të kalëzime se ka që ditë. Dije mirë ma sëtë edhe më lidhë menë, bo, që se këtë kështë e lu, ti kështë arshit. Tuna është muët me regrom. Tuna i moshkëll që nuk e regrom, bëri një herë në muaj. A i so moshkëll, nuk e lona me hi asë nëtë, asë nëndë burë, asë në po, ma, nërë pjesë asë pishë. Keshën, katuni me ta, që kërë shkon me shok e vesin. Halo, a, so mija jenë, re... halo, mija jenë e rekta. Po, gubë, re, mija i tina. Qyre, bo, që? Se i ka deka ti gruja, ta ne a i s'ko që është mu fry që e ka re, da i gru vje në mre mu. Grat, pa i re, këtu, nuk qesin zonë mirë. Grat, lypin re, bërë. Jo. Një re mirë, ani që të mas që temen. Kjo, ku e ku marrë, ku m'kallëzu, kjo ku m'bodalu, në ku m'këfiju. Tu e re, tu i mshu që shtu. Po. Mshu e qita për peni. Kjo mës me re, bërë, budalit, se me re këfiju. Zotni, a din se në qytet nuk i drejt absolut me prej grun me dorë? Jo. E kush e prek grun? Në shekullin 21 nuk ki drejt me prek grun me dorë. E çish me bot mi pa të prek me dorë. Unë shit live, unë shit live. Jo, jo, jo zoj, zoj. Mos e ndryshoni muhabet, mos e ndryshoni besedën. Unë shit informacion ka. Po vjen ina mrena. Jo, jo, thash mos e ndryshoni. Unë shit informacion ka më shumë polici. Po çfarë polici? Në polici të Kosovës. Tani kanë marrë policia, kimë shku me raportuar në polici për çet rast. Policia, në orë në për tema? Po prana. Në më ka që shkëmë po më të në tema? Po prana. A në thërë i boqit? Në lishtë. Ja, thërë, thërë, unë pëtham thërë. Që të kumë i prej qe? Më që sa bërë? Ja, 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 mëse bë bret move. Ja, ma që shë bërë të këshirëmi? Unë i thërë si këmë tonë. Jënë shukë tajro krema në qëtet? E një ozi kalëzaj pashat move, zët. Këtu, si këmë kalëzuhën, e një ozi kalëzaj. Këtu, ligjin e bëj unë, polis jam unë, gjykat jam, tek pun të kryon. President e i qëtuet, a? Ti është të kalon. Kolto. Ja, asnjë, asnjë. Oj, fisike. Oj, po ta vit. Ha. Hasë shtyje. Hey, ku mi dani me çelçat? Sa hapi mund të po, so na mos u hip pas li anta. Çelçat traktora ku folëm. Shtyje, hajde. Nia vaje, po tu e shtyja. Jesh se të levrit. Po po livrit. Se s'po moj se s'moj me duhera në tjetër. Ti për porra. Po shëndetje, si ka dut? A një lonë? A një mirë, a ka mundësi me zbritë zëtni? Do nga tjetër. A ka mundësi zoj mua afro afrë? Shë thire këtu. Ha? Jo, në nuk di pa shak modën, Allah. Hajde pa, qajke, hajde.
Hajde zëtri. Hajde, hajde përëm. Si ka lut? Tonë që qa e mirë, si. A, përshëndetje, si ka lut? Se kena virusin. Po e këta i shi, a i ka vejt grus. Po, po ma nëm, ma nëm. Që qërë që ta pëtu, notën. Zëtri, a komën si mu afro-offer? A jeni ju habi baraktore? Po vetëm. Ju Zoja Emine baraktore, apo? Jo, Zoja, jo, Emine. Emine, kam. Grem është. Kjo është Zoja juaj, apo? Gruja jem është. Po. Emine, apo? Po, te? Familje baraktore, apo? Ko për nëmë, po të shtajnë, anë. Zëtëni. Kjo është të kontrakturën për nuk vesë. Po, jo, zëtëri. Po, një mandë të ashtu në shtyje pashtu. Shiko, shiko, zëtëri. Vëlla hajgazë, shku gjojnë. Bos një raporti. Ja kam blidhaz një një kërë. Hapi për aktore. Po më thonë, gjojnë në se bos të ratë, hajlazë. Bos të një raporti që është dorëzuar policinë nga një gazetar, nga Prishtina. Kena faktë dëshmi që ju e keni sulmu gruan, keni përdorë dhunë në gruan tuaj. A është të vërtetë, zëtëni? Po himre, në e kom qitë një laknur, knosëm të e ongër. Apo vjen? Pac. Qka po thotë, bre? Sanësëm të morë verë. Zëtëri, a jeni ju habi baraktore? Ju jeni Eminja. Po për pasë shtrajnë se kom e dimë. Mirë, zëtëni, a e ki rejtë të i gruan tonë? Kur, një. Kur, një, që ku në të full, që qërë që qëlloj edhe kjo këtu, së më këshë bisu, kur gruën tem, pisër e martu 50 vjetë yngëmër me taj këmë, kur asë që shtu se këmë shtu. Shiko, Zoj, rastet e dhunës në familje janë kashtohen qdo ditë ma tepër, na e kuptojmë se gratë s'kanë... Po, po një. Nuk gudzojnë me... Po një, pjerë, ty e gjithë halë dhëmis pësa o gru. Ja, ja, shiko. Mytën të i rrej. Nuk gudzojnë edhe me raportu dhunën. Me? Afro, Zoj? Po, së din kje me raporti. Shka ka ndodhë me dorën tuaj, Zoj? E, mos më shtetë të dhe dhe. Shka ka ndodhë me dorën? O, jam më rëzu, në orë të lëpë. Kam shu lëpë, pa shkelët. Së gojle? 40, rëmë ka gjurë. Ja, së gojle, së kam. Me në dorë i mjelë, kja, petë. Ja, ja, shiko, është ma mirë me e pranu, kër e pranu në ju që ka është rëzu unë, na e arrestojmë zëtë një. O, jo, kjo nuk është të rëmë, se s'ko më në të mënët. Ko më shtru, ku më shtru, ku më konjëri, tash ma e s'koj. I bëj ke me cement. I bëj këdo që shë bëj shëvritega, qëka e më kontë, po. Po, veti këmë në resim. Kërë konë ma i ri. Zëtëni, është ma mirë për ju, me pranu, se kemi ofru. Êshtë ka të shka, e njerë që të ndoj të maj, ku pas nërejt me që të shpinën, është trej shakë se... E gare, më zbanë, zëtëni. Zëtëni. Gëmë, oba. Ah, keni ushtru vun një gruë, zëtëni është ma mirë me pranu, se e keni re grunë, se sa me muhu e më armë ju shqiptu dënimi ma tepër. A përshë zotëni se edhe kujshia po kalzojnë se e kire e grunë? A e kire as e kire? Jo, jo, nuk më ka re. Që po thotë ju... Falshaja se më trishtuve. Abas, shëmë se mos e nështë grua se ka po zanot. Nuk më ka re, nohër të ljabëve jë më rëzu. Lë, po më kam shu shkendëm. A jene e sigur, zuj? Ma para grua, së pasë se mos e amarë ftyrën katonorit, nuk bënë kështu. Ta shti në shqyqyqi e polici, unë uniformën e sane, në këna respekt për juve, shqyqyqi në bërë shtetë, bat. Zuj, ma mirë është për t'juj, për t'mirën tonë, është ma mirë me pranu se t'ka re. O, bat, nga t'ka t'kallë, zuj. Kështu t'kallë, zuj, ti mi ka për durë. Kujmë konë ma i rritu u shtru, që shtu me kësit tega. Po. Më ka pasë shqip, të pasë rënë qofë. Kje ka pasë shqip, më ka pasë jek. E tash një ditë tha ta privaj edhe unë, tash privuve. Shkuve, i nëzirë atu, kje të kje me u shtru biceps, krup e thej, krojnë qek. E me kry... Ljupa, ljupa. Që ka tu? Me më thonë, nuk... S'ju ka sulmu, nuk ju ka re? Ju. Për alpe për më do ka shi një afshëm ti? Zëtni, edhe pëso është gruja jo të s'ki drejt me re? Ose? O, bac! Nga shë pëtëma, përdo me t'kallëzur shqipës ta. Ja, shqipë, zëtri, edhe pëso është gruja jote t'i s'ki drejt me rrë. O, e rrë e shku, që. Qësh? Ja, përdo me t'kallëzur shqipë tash. Gruja jemo, liqin këtu në katun e bëjun. Edhe që pëtëm, mi kope porza dur t'lash. A përgjen, t'lash tash hajt. Edhe më kope si t'inza, t'i përhong shë t'inza. Që shë pëtëm? Që tash, mësim shtin, se vish korit me korit i aburin. Edhe korit i ftyrën tem. Shka marrë të emë? A peshe që shfrigohet prej teje? Po kjo me smerri, këto, me smerri. Kjo, këto më ditë në kohë në bëjtë. Këto, si ta rejhi, unë e kjo kishë. E dhe më simshtim, se stashti, dëve ju hi së tëpë të këtër një pëshurë. Unë e të ashpedi, si që e farë gazetori, që unë e luti, a dhe për bëtë si i mrajnë a këshyri me në ru, a si i kur ku ka konë shpionë, shpionë i shtetë ka konaj.
Ti ke kalzoj? Jo, pashat modhen, Allah, i kalzoj, i lozi i kalzoj. Që dhila? Dio lyët, i modhe. Zëtri, nuk ti drejt as me e prejt me dorë ku jam shtetik. Ima? Jo. Në shka e orti? Ka marrë me këtë policisë. Kë e ki kërë? Ma poshtë atje. Ma poshtë? A po shkarë me hypë? Jo, jo, zëtri. Që shke metë në komë? Zoja dhëtë marrë... Ha? Po që pështë të vërqorë që? Zoja dhëtë marrë me dhonë raportin policia atje. Hajde, zoj me... Ku marrë? Marrë me dhonë raportin policia. Ja, ja, shko, shko, që që marrë, marrë. Hajde, hajde, zoj, me dhonë raportin policia. Ja, ja, nuk uzoj. Zoj, hajde me dhonë raportin policia. Po, ju. Pra grunë e hujtë, tjesë shki drejt me prej grunë tamë. Grunë tamë e prej kjunë. E grithi unë, e shkoqi unë, e thajnë mi djesë. Qështu, që e krapë, e përplosi për trupin. E janë jo. Hesti, shku, ku ki grunë ti? Unë zotri, sa me martu? A? Sa me martu? Po paskon hi e ti, qështu duhet ishe martu? Në një tullë, vështu. Mirë, zojnë atë presim në stacion marrë me ratë të bërë. Hajti në stacion atë. Kalëgjëm. Hajti. Mërë ku mirë. Hajti, shkirë, shkirë, shkirë.